Atë më le marrë dytë me tarë. Ka këmë bëna, ka këmë bë? U qëshë më këshyshë, dytë reale kështu ne. Nuk e shë. Po. Qa e këmë këshyru ne? Unë e këshyshë, brenda. Qa këmë bëna? Unë e më konë. Unë e më konë, qysh, qa, qa. Qa të këmë bë, veç ma pak më prajnë dhe shë. Pak ma kjarët me thumë më mërburë. Asma. Bard. Qka? Kam shumë respekt, lutëna. Por të respektit i ndoj meja respektin, ndryshë është? Jam të thonë respekt edhe veqesh unë. Por respekt, unë ty respekt, me të respektu. Po s'ki nevoj, dhipësha respektin ta, po mës ma vestru unë i marë burtë, si sot të ndyti një kopë me mu primin gjesit. Kur së në kopë, jo? Primin gjesit, ja ki njës bla, po bëllë ma. Do bëjmë një. Ha? Po shë për kujdes. Ti zë gjivajerë? Shumë bukur për dobër. Fanderet. Në ngu mu në kluj është më kërë, nuk bën make-up. Sigur ta? Shumë ma ki u qështë. Po zëtën. Se zëtën. Okej, nuk lina ma. E lëhamë edhe ti që ato e flokë si e këma. Komplement më japë një femënë, në ditë sotit është ofendim. Vaj në ra, jem ra, seriosisht, jem ra në derta. Diskriminim. Ta shumit, veç mjë piskat, mjë qu, që atje, mjë thonë një ngej, shak, ju bëj kështu, në ashtë ta më respektani. Se me të mirë problem. Nuk gatu i ma, se po bëhet ljupt. Ko, më ka fëmi bëha, kësa. 3 litra sëk i këmpi. Shremre. Nëse ku kësej në atër, nësë më nëzipë të mollë. Ata argjojnë komentendet të që me ndryshme, sepse duhem bëtë në vëmendje dhe praktikë... Në vend, që shkallohet ti? A, vëne me na falë, që kërës pëtë lëna me flajtë. Ajë se mësuna është ati me beba të tuat. Nja, nja, nja. Së këtë jam janisë me bagati kofirë në jo. Qëmë të apë e bëshikë? A, ma banë? Po. Ajë, këtë thamë nënë? Tash në është të CD. Arba, do me kry masterin së të... Kanë? Masterin. Qa është e o të apjetë? Manelë së fakulteti. Ah, po valoj, kom vendut. Jo, kjo është një fillim e ri. Edhe, që që alitëzova të shikatë se për qëtë, për vëmendit, qëre? Ata që vetëm duan të marrim kohën të ndë të shtrejtë,